Qindra banorë të Fierit janë bashkuar peticionit të lëvizjes qytetare jashtë bankers për pezullim të aktiviteti dhe hetim të kompanisë së naftës. Pas zharzës dhe zonave përreth, të shtunë të rinë të lëvizjes janë vendosur në qendër të qytetit të Fierit. Banorë dhe kalimtarë kanë mbështetur nismën e lëvizjes qytetare, e cila prej kohësh proteston për dëmet që kompania e naftës bankers po ju shkakton banorëve të zharzës dhe ndotjes që po i bën mjedisit në Fier. Do shkojmë në çdo rrugë dhe trokasim në çdo shtëpi, derisa ky peticion të trokas në dyert e kryeministrisë. Ne kërkojmë që kjo pasuri kombëtare të kthehet në mirëqenie për të gjithë ne dhe jo në fatkeqësi për të gjithë shqiptarët. Ne nuk do ndalojmë e do të rriqemi nga kërkesat tona derisa drejtësia të vihet në vend. Më pas të rinë televizjes qytetare kanë shkuar në shumë familje fierake, ku kanë marrë konfirmimin dhe firmën e tyre kundër bankers dhe dëmeve që po shkakton ajo. Një javë më parë, drejtues të lëvizjes jashtë bankers u takuan edhe me ministrin e energjetikës Damian Gjiknuri, i cili shkoi në zharrës për t'u njohur me problemet e banorve. Ministri premtoi hetim ndaj kompanisë. Banorët e zharrës vazhdimisht tregojnë se dëmtimet në banesat e tyre janë shkaktuar nga shpërthimet që kompania bën në tokë për nxjerrjen e naftës dhe jo nga tërmetet. Pasi nuk ka pasur asnjë reagim nga kompania e naftës Bankers Petroleum dhe autoritetet shtetërore, banorët kanë marrë nisma qytetare, që kësaj here duket se do të shkojnë deri në fund.